Gjobaxhi. Kaq kam me ty unë. 6 e rendit të ditës, interpelancë me ministrin e Infrastrukturës dhe të Energjisë, zotin Enea Karakaçi, kërkuar nga deputeti Kliti Koti. Jo, nuk ka replikë mbi replikë. Interpelancë me ministrin e Infrastrukturës dhe Energjisë, zotin Enea Karakaçi, kërkuar nga deputeti Gjen Gjoni. Të dyja interpelancat kërkohen në përputhje me nenin 80 të Kushtetutës dhe nenin 96 të Rregullores së Kuvendit dhe kanë objekt të njëjtë. Qëllimi i tyre është të jepen informacione dhe shpjegime lidhur me realizimin e projekteve infrastrukturore me rëndësi për qarkun e Shkodrës, si dhe të jepen informacione dhe shpjegime për projektet Milot – Balldre dhe Milot – Rrëshen. Fillojmë duke respektuar minutazhin e përcaktuar në nenin 96 të Rregullores. Zoti Shehaj, ju tërheq vëmendjen për prishje!